Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët edhe në këtë video. E kam hapur vlogun në mëngjes, që i bie rreth orës 9 dhe tani është ora 4. E kuptoni? Po. Deri tani kam qenë duke edituar vlogun, e hodha që juve jeni duke e parë këtë moment. Dhe u bëra gati, bëra një dush, kujdesa pak për veten time si ditë e hënë që është sot, dhe u bëra gati sepse tani do të dal. U vesha, kam veshur këtë Kam vesh këtë pantallon e bardha me këtë bluzën. Këto takat që janë të dedukshme takave të zeza para. Edhe kam vënë këtë jele kur ecim nga lart. Sot është një ditë goxha me erë të fortë në Tiranë, fryn shumë erë, por që nuk është është freskët, është as shumë vap, është kështu. Ndaj dhe unë vendosa, thash, okay, do vendos të kalar që duhet që se po vjen dhe darka, që mos të ketë mos të ndjej freskët. Edhe kështu, ku do të shkojmë sot, do thoni juve? Po, sot do të shkojmë te Tegu, sepse do të kemi një gjë të bukur që po organizohet dhe që do jetë për ju të gjithë juve. Do të mund të merrni pjesë te kjo. Sot do të kalojmë bashkë një pasdite të lezetshme, vlogu do zgjidhet dy ditë, sot dhe nesër, duke qenë se sot nuk kam xhiruar pothuajse fare, sepse kam qenë duke marr me videon. Dhe kështu që sot do të kalojmë një pasdite të bukur bashkë dhe nesër gjithë ditën e nesërme. Kemi shumë gjëra në fakt që duhet të rregullojmë, shumë gjëra që duhet të bëj. E kam në qimë vetën time pas dore, këto ko, kështu që, ja, do i bëjmë gjitha së bashku. Sot do të takojmë dhe Rean, tani do të shkoj të Krea, dhe besoj se do të nisemi direkt për të Tegu, nuk e di se qëfar do të bëjmë konkretisht, por do e shofim dhe vartimësim. Sot Tirana është flak me trafik. Nuk e di se qa pëndodhë, po është më shdash një rrugë që të vidë me thënë për një rrugë që më pare bia për qere kore, është dashur fix një orë që të vitë nga trafiku. Shumë trafik. Të merë, da një që fillojnë shkollat, është super të merë njerë. Së mos kjo orari që lëvisu në 4:30-5, është akoma dhe më keqë. Hello! Përshëndetje! Hajde! Erdhe dhe rea tani. Bravo! Për e thoshe për trafikun që kisha një orë rrugëve. Dhe tani do të ikim. Ku do të shkojmë tani rea? Te top tani aty. Te top tani të shkojmë. Aty për pa. Do bëjmë ca foto. Po, do bëjmë ca foto. Jo, si kam të në pra, si kam të zëndaj të pitaj ti ku do shkojmë. Po, aty bëjmë në një foto. Kemi dalë për foto. Një një veshë kështu bukur. Po, parë të zi. Kemi marrë dhe një gjyra tjera. Dhe të bëjmë shkojmë që të bëjmë disa foto të bukura. Paruam dhe me fotot. E disa ju lodhin fotot, nuk e dim që si ju dini, po ju lodhin vërtet shumë. Dhe tani do të shkojmë që të pim diçka, sepse kam një super etje. Edhe njerëz që thonë juve shifeni pak se sa shumë erë që fryn, është bërë super freskët. Unë kam marrë pushimet javës tjetër, të them t'i anulloj se s'kam ku të shkoj, domethënë me këtë të ftohtë. Gjë mendova me shku në plazh, po. S'kam në plazh. Është bërë goxha freskët. Sa gradë është sot me ne? Sa gradë është? S'ka shansë, tani 22. 22 gradë ishte, po nuk e ndjetë shumë freskët të kash.
mëngjesi nga një fytyrë super e pastër sot. Se më në fund bëra scrubbing që mora tek Sara që kam treguar tek vlogu i parafundit. Dhe shihni sa e pastër që duket fytyra. Tani do të bëj pak skin care dhe do të pi kafen. Kafen. Ku i kam kremrat, po gjej kremrat tani. Ah, po. Fytyra u bë shumë e lëmuar. Dhe pak tu, sepse ka nevojë. Do të sa kremin dhe përpara se të dal do të vendos dhe mbrojtësin, SPF-n. Sepse sot si që thash duhet të merrem me veten time, kam shumë takime, gjëra, shohim sa do arrim të bëjmë, sepse nuk e di nëse do dal koha ora për shkon 10, në orën 11 kam takimin e parë dhe duhet të bëjmë gati. Okej, okay. Tani të flasim pak. Pse? Pse dje, nuk kemi fol fare në e bashkë, në qëse e keni bërë në re. Nuk kemi fol fare, sepse, si që thash, dita nisi shumë punë, një ditë pushimi e imja me iku me editim, me iku me... nga editimi YouTube-it, dole me dark, morëm qik me Instagrami, me ca foto të bukra, plus mbaruam një punë tjetër që kishim për juve dhe që erdhi momenti që unë t'ua them. Ja kam treguar pak dje në një video të vogël. Dhe që thoni ju të gjithë, neve, unë edhe Rea do të bëjmë një giveaway për të gjithë juve, sepse të gjithë ju keni mundësi që të merrni pjesë. E vetmi i kusht që do të jetë është që të bëni subscribe në Instagram mua dhe Rean, si dhe te komenti i linkut që juve neve do të postojmë, te komenti duhet të bëni tag dy shoqe, por që të jenë faqin Instagramit të Mirfield, ajo të bëni VIP tag apo nuk e di se çfarë, se çfarë nuk shpikin. Dhe do të bëjmë giveaway një kupon me plot 200.000 lekë që ti mund t'i harxhoni tek Zara. Çfarë doj shifi ju, dhe më thënë dje kure shifi atë kuponin, edhe shifi ato këmishat aty dhe ato gjirat me nga 30 cm lekë, është talik sa gjira mund të marim në e këtu për shumë. I thoshe e rrës, rea, a i prishë për shifi të nëmë. Por që ja, kemë mënduar të bëjmë diçka interesante, që të kënaqeni edhe juve, edhe neve, pa tjetër që të kënaqeni me rezultatin që do të kemi. Qitja tani që kam thënë subscribe, bëndja të YouTube, follow në Instagram, po vetë fjalë për Instagram i njerës, po e regulloj tani, duhet që të bëni thjesht follow në Instagram mua dhe Rean dhe koment të bëni tag dy shoqet tuaja. Kaq. Dhe besoj se do të zgjasi një javë dhe më pas do të dali fitusi, fitusja, nuk e di, do të them se kush do të fitojë këtë gjë. Që kam dhe unë emocione, ju dhe i fitoni, unë kam emocione, nuk e di pse. Dhe luktuj edhe Instagramin që të mund të bëni follow, sepse unë postoj çdo ditë dhe kështu do të jemi më afër njëri tjetrit. Duke parë postimet e njëri tjetrit, do jemi më afër njëri tjetrit dhe nuk do duhet gjithmonë që të prisni kur të vijë momenti që unë të uploadoj videon. Edhe kështu, kjo është edhe dita dje, ishte një ditë e frytshme, të thoshja, do të thënë kemi bërë gjëra që ato 2-3 gjëra që kemi bërë, po që ja kanë vlejtur. Sot, se unë këshu i kam të hënë të djel të hënë të marë, të djelën pas pune, se punoj dhe në ora 5, jam marë me shpin komplet. Djel jam marë me YouTube-in e Instagramin, sot po bëj vlog, por një kohësish duhet të merrem pak me vetën time, sepse i kam lënë shumë pas dore, po, dhe duhet të mbaroj dhe këto gjëra, plus do të bëj gatimet për nesër, për sot, plus ka punë prapë sepse nga dila u prapë për muaj këtu, dhe kështu do më iki dita sot. Po. Çfarë të bëjmë? Ne jemi femër. Sa i natë më vjen që jemi femra. Më mirë të ishim meshkuj se sa femra. Do thoni ju ka plot anë pozitive të të shenjurit femër, pa tjetër që ka, por meshkuj janë më rehat. Bëjnë ato punën e tyre
Edhe, ja, qa bën Joni për shumë ekstra në shtëpi? Joni hedh plerat, po. Ndonjëherë rallë mund të merret me gjërat e kokos që do të thotë një pastrim të lezeqim kështu të kokos, u bën koko ato që bën, po që shumë rallë dhe atë. Edhe, rrobat e veta i hekuros. Po, këtë e kemi që këmishat gjërat kur del i hekuros, sepse hekuros jenë unë e urej, kështë Joni e ka qef. Dhe është qik mera klej për këtë pjesë. Dhe kaq, nuk është të bëjmë diçka tjetër. Qita tjera ti bëjmë. Pse është ka që pa drejtë? Pse? Nëse kur në fillimet tona, më kanë ndihmuar shumë me punë, ç'është e vërteta. Po nuk ka qenë ai kaq i zënë sa është. Po edhe unë nuk kam qenë kaq i zënë sa jam. Kështu që nuk jam ndarë në rregull të gjërat. Do të ishin ndarë më në mënyrë më të barabartë. Dëgjove Joni? Tani në orën 11 kam orarin që kam lënë për të depilimit komplet. Dhe duhet të shkoj aty të mbaroj seancën, edhe po pres një pako që të më vi, kam përsi dy gjërat e lezeqme, dua të më vi sot, e kam lënë që do më vi sot, por nuk i diet asë njerë me këta, dua që të më vi sot, dua që të ja të regoj edhe juve, edhe nuk e di, kam shkuj për një orar për dhe tullat, dhe po mendoja që të bia dhe laminim, por nuk jam e sigur në që të bëj, e kam e dy mëndje, duke që nëse kam marrë dhe gjellin, them, po prap nuk rri njësoj si laminim, kur i bën laminim vetë ullat. Dhe po pres një përgjigje, se kam shkuj për një takim. Edhe këto janë gjërat e para që të bëjmë. Tani unë, si që ju e dini, kam një dasëm, datë 16, dhe kam në Kosovë. Dhe duhet të kërkoj për fustan, të kuptoni juve. Kupton, kemi angari para, dhe nuk e di çfarë fustani do të marrë, ku do e marrë. Lek, do ikin lek. Keni bërë që në këto dasma, do më të në 200.000 lek njeri do t'ive të besh gati me fustan. Se ka që kanë vedesh, dhe fustanit me qira, ka që kanë shku 150, 170, 120, një fustan i bukur flas. Se ka dhe ato që janë besh 300 herë me dziza me njërë me tjetërën dhe që janë me nga 70.000 lek. Po që dhe unë daj herë në fundit e kam marrë, e kam blerë fustanit të labenju, po bile zë shkoj njërë të labenju të shofë, po kismet javës tjetër, sepse kam fustanit bleva 150. Tani më mire blenë 150, sa me qëra 150. Pak më fustanit vesha dy herë, dhe vesh prapur në të, po më bëri. Dhe duhet që të marrë edhe fustanit. I ka tani të startoj ditën, sepse duhet të bëjmë gati, sepse kemi takime para. Paj. Tola, sa ko e bukur që është sot, dhe sësh dhe shumë bërë. Nuk djetë shumë. Su lyve farë, dhe të mbuzë dhe duaj një shkërqyës. Edhe... Pa. Barova punë, shqyqyri soti, sepse me zi prisja që ta bëja këtë gjë, e keni parasysh kur nuk të roni do të më, gotë tani, po, shqy që më barova punë, tani kam blerë qita të gjëra për shpi, tani gjitha të gjëra më duke në monto, se hiku 50 që janë normal, por që sa ja ka ta ndisë, nuk është e andaj, shumë po hajtë më, tani dhe të regoj pak se qëfar kam blerë, sepse, po mendoj që të bëj disa gatime, për javën, po, që atë regoj njëherë. Kam tek supermarketi, kam bler dhe në supermarket dhe tek frutaberimet. Mora misër, sepse po mendoj që të bëj salat me pull, me misër dhe me sos. Të 2200 lek i misër i këtun. Misër e një me madhe që pëshon 2800 me sa maj mën, por që thash aj që madhe nuk të më duhet, do më prishet dhe nuk e mora. Mora barila tricolor, këtë janë shumë të njerën, tak. Të i të pëshon të një lek, se e kam të fiksuar. Dhe janë shumë të mira, të bëjnë shumë mirë, të shëndetin, sepse janë të pajisura me spinaq, me gjitha perimet e nevojshme. Dhe me të në gjitho loj makaroni, në gjyre, përfajson një loj një perim. Qajeri që ko fryrën, që po ndodhë këshu? Ko kuaj që po të trëmbet. Po që e di që kjo është spinaq, kjo e shira, pëse të tjera të ke di, po që di që të bërë mirë. Kjo ka rëndësim.
Mora, këto, muffins, që janë shumë të mira, këto janë shumë që më shumë nga gjitha, ato shi edhe tjera nuk së më pëlqejnë, dhe muffins, kushtuan 150 lek. Janë 6 sopër, da? Mora, për të bërë me salat ton, ose me makarona, vare, 170 lek një, ty i bje 320 lek. Mora Cesar sauce për salatën e mora Cesar sauce dhe Cesar sauce ka kushtuar 490 lek, 5000 lek kjo. Mora dhe kundradiers që është kjo e Natural Roberts Rosa që unë përdor këtu e disa vite, kisha që të ndroja në fakt, por nuk di çfarë të marr dhe kështu që përfundova praktikë e njëjta. Kjo është shumë aromë e mirë, shumë e ëmbël. Ju a kam thënë e përdor dhe unë dhe Joni sepse është shumë e ëmbël. Nuk është se mund ta ndashësh për femra apo është për meshkuj, nuk ndihet ajo pjesa. Dhe kjo ka kushtuar 350 lek. Supermarket ka marr një pana, 125 lek. Mora bishkaja, të cilat i dua sepse i bëj me pilaf. Bëj pilaf, bëj veç më as bishtajat dhe është shumë mirë të bëndë një shëndetit. Të unë i kam qefë në fakt dhe kushtojnë 125 lek. Jërë që kanë kushtuar 160 lek, se kam të shënuar këtu. Nuk ishte nga ato integrale dhe mora këtë. Ani, ku ka marrë byrek nga dora ime? Të është kjo byrek u famë shumë që bëj unë. Byrek me presh, që është kjo greku që është fantastik. Dhe kjo byreku ka kushtuar 430 lek, por ka marrë dhe një byrek tjetër. Dhe me si presh të bëj, me shumë se të bëj që sot, që është kjo, që është me bugaca krem pai dhe është me kanel edhe me vanilje. Dhe me si presh të aprovoj, se të di që grekët e qajnë këtë lej byreku. Dhe kjo ku është, ka kushtuar 4000 lek, 400 lek. Pule, 2 kosha pule, 165 lek. Ka marrë fileto, mora nga jo e mira dhe nga jo e mira. Se kështu e thonë ta kur shkon aty, do nga jo e vëndit. Nëjse, kjo ka kushtuar e mira, ka kushtuar 455 gram, 318 lek. Kushte kjo që shishte dhe ashe mirë, si pas tyre, 225 gram, 159 lek. Tek fruta përrive tani, këto të gjitha ishin i mbleva në supermarket, dhe të gjitha kushtuar në supermarket 37.500 lek. Ani shkojmë tek fruta perimet. Shqipëni se shkuar kam bler tek fruta perimet dhe ishin me kilogram të hapura. Këto ishin me 10.000 lek kilja dhe këto ishin me 8.000 lek kilja dhe ka marrë që i shoqëroj me kos. Sa të mira që janë. Blueberry dhe monoferat. Janë super të mira. Dhe qa kam bërë, se kam bërë një gabim. Kam bërë një abuzim. Kam bler kos tele fel. Po kjo kosi, ju nuk të e besoni, po se provuat nuk e besoni, normal. Po ka një loj shie, fantastika sa që thash sot bëje këtë gjë, abuzos të matina, bëje dhe gabim, nuk ka në një gjë. Shia që ka kjo kosi është fantastik, më shumë e mirë. Është i bërë vetë. Dhe me sa kam informacion, më duke se bëhet aty ku bëhen akulloret në të gjiri lajësit, që është a i vënd i mirë, duke se aty bëhet. Dhe kosin dhe shëgjërojnë me fruta, salat jeshile, sepse duha të bëjt salatën që tash, dhe mora dhe bizele, të ngrira për javën. Si dhe kam këtu kam domate dhe avokado, se po duha të bëjt mëngjesin, anis kam këtë akoha mëngjes. Dhe është këshu e butë, si që duhet të bërë, si që duhet të bërë recetën time të preferuar. Dhe këto ishin gjitha që farë mora sot dhe gjitha këto njerës i ku 50.000 like shi. I ku... Që bëjnë, ajo duhet të hamë, të jetojmë. Edhe kështu me radhë. Anjo duhet të bëj pak mëngjes, se po vdes për të ngrënë dhe ora për shkon 12. Duhet të ketë shku 12, jo për shkon. Po se kam ide në anjë se ju kam këtu dhe nuk e shok dot. Dhe... Po, do bëj recetën time të preferuar. Byreku ka shisherin dhe kanelën që t'ja hedhësh dhe ja ku është do e pres në basë të formës, por më kam arruar letra, këshu që nuk e vendos do të ka letra këtë, por që gjithës e si nuk ka në një problem se nuk do prishet. Edhe tani do e vendosim në furë. Tani duke qënë se kjo veza më doli shumë e voçkëll, po bëj dy më mirë që mos t'ingjelet qefi. Thank you.
kemi mishin, hudhër, edhe qepa që është përgati. Edhe këtu kam biselet. Preva dhe një patate të vogël, sepse bëhet më e shijshme. Erdhim pasdite. Dhe un kam ja 2 orë të mira që i bëj muhabet me ju në Instagram. Dhe ndërkohë duhet të rregulloj shtëpinë, sepse është bërë super muaj nga gatimet dhe duhet të gatuaj disa gjëra të tjera. Duhet të bëj çik sallatën me pulën që ju thash. Edhe po, domethënë kemi një orë që duhet të merrem vetëm pastrimin e kuzhinës, që të kalojmë te të tjerat. Kështu, nuk i bën të gjitha njeriu, dhe shpin, dhe Instagramin, dhe YouTube-in, dhe punën. Ndërkohë merri dhe një porosi që doja t'i tregoj pak se çfarë kam marrë, kam këtu. Jan dy gjëra vetëm që kam marrë dhe në fakt doja që ti merrje sepse i kisha nevojë dhe i kisha mungesë realiteti dhe më dolën që me ofertë, me ulje dhe thash, "Ok, është momenti për t'i marr." Kam marrë këtë serumin. Është My Lash Serum Etude, nuk e di çfarë është kjo firma. Dhe është ky këtu, i cili është për të bërë, është serum për qerpikët dhe unë fakt nuk e di pse kohët e fundit sikur nuk më pëlqejnë shumë qerpikët e mi dhe mendoj se ka nevojë për t'i trajtuar pak. Arom nuk ka. Edhe kjo është për t'i regjeneruar qerpikët, të dalin më shumë qerpik, mos të bien qerpik, për t'i ushqyer. Pak fjalë dhe në fakt unë të dyja këto më shkuan 33 bashkë me postën dhe nuk e mamën të fikë si stale kishte, po ishin të dyja me ullja. Kurse kjo produkti këtu është për pjesën zonën e syve, kjo këtu që unë e kam shumë të rëndësishme këtë pjesën, sepse normalisht rritë tërkohës para kompjuterit që punoj dhe kur vinë në shpiri duke edituar, jo me telefon dhe pa tjetër që ndikon, sepse lodhen syt, ma vjosen më shpejt, më thënzien, më sakt, dhe është dhe rreziku për rrudhat. Kështu që kjo është, janë iPads, cilat, ajo që më pëlqeu në fakt, se hapa, është që kanë dhe këtë pjesën këtu, të cila shërben për ta vendosur më mirë, dhe unë këtu do e përdor edhe për kremra, sepse është apostofat, që të aplikosh kremin, mos ta bësh shumë, mos ta marrësh me tho ose me gisht. Ok, këta një janë iPads të cilat janë në formë gjeli. E shifni? Si shifni këtot? Do i shifni sepse do e vendosën pastaj. Janë në këtë lloj forme. Dhe vendosën këtu poshtë. Edhe do i vendosë në dark. Sepse janë shumë të mira në fakt dhe këto ishin 60 copë. 30 për njërin sy, 30 për tjetrin. Pak fjalë 30 copë përfshijeni juve, sepse thjesht janë 60 duke qenë se do vend një herë tek të dyja. Dhe mora ato të dyja dhe jam shumë e kënaqur që i mora në fakt. Dhe me si presi të provoj, si çdo lloj produkti që unë blej që jam shumë entuziaste dhe dua që ta provoj sa më shpejt. Të po bën këtë ti biri? Pse fshehesh aty? Ta shoh çik syrin, ku e ke syrin? Sa po bën aty? Pse je fse ula ty të robat? Ha? Nga se ke frik? Nga se ke frik, mo? Nga se ke frik, mo, budala? Ne i bërëm punët që thonë ju, por unë vendosë sa fshesën me korend, dhe po vendosë unë fshesën me korend, kokoja arratiset, putët poshë në një divanin, në një shi. O, zoti, ma dhe patë së siri, edhe njëri sy e fshe, vetëm njëri në lë që të duket. Që thonë juve ka marrë fshesën me korend, një fshesën me korend, të re, edhe kam bërë unboxing dhe do e shifni tani videon që kam bërë fshesën unboxing, sepse kam bërë videon ditën kur ka ardhur fshesa se duhet ta përdorja dhe nuk mund të prisja derisa të bëje vlogu që të bëja unboxing. Nuk i bëra. Pulën e kam bënë që të shkri dhe ende nuk e kam bërë. Ndërkohë pres njerëz se po vjen babi jonit dhe e keni parasysh kur merrni vesh që ju vjen vjeri ose vjera dhe kështu nxitoni me vrapi bëni punët aq shpejt, aq mirë, aq bukur. Bravo, ashtu ndodhi mua. Unë të bëgë të gjamë. Hama koko. Qa punon?
nu hat më koko. Nu ka gjë më zëmër. Hajde. Kush është? Kush është? He më biri. Kush është më? Nu ka njëri, për hajt. Tani, po kontrolon që të shpinë, se kush ishte aji që bëndë shumë. O, sot i matë, ma këmë kënash. Je bleva të zara, se bleva një gjithë të zara atje. Do dhoni ju qaj është kjo budala. Po, a ishë gjithë të vogël. Bleva të çantën, që është për kur blenë në gjëra, në supermarket. Shifën i ka këto të zarës këtu, këtu do e hequm. Edhe kjo duhet të iki. Ua, s'po ikën. Okej, okay, ka të shenjën e zarës, ka xhepin këtu. Dhe është çantë, dhe kur të shkoj në pazar, është gjë e madhe, siç po e shihni, do mbaj këtë. Shihni? Që nga gjë e madhe. Më në fund u postua dhe u postua linku i giveaway, kështu që të gjithë juve, sepse dua shumë që ta fitoj normalisht dikush që mua më ndjek dhe ka kohë që më ndjek, do mbaj shumë qefi, sepse zëni se është një dhuratë. Por kdo që do e fitoj, por prap, a keni parasysh tani është që kjo pjesa që kur e njeh dikë, të bëhet akoma dhe më shumë qefi. Por, kështu që mund të nxitoni të gjithë, dhe të bëni, duhet të bëni thjesht follow mua dhe Ren, dhe të bëni dy shtak, dy gota, dy çuna, çfarë do të thotë shoqëria juaj, që duhet ata duhet dhe të na ndjekin edhe. Kështu që nxitoni sepse do të fitoni një kupon plot me 200.000 lekë. 200.000 lekë, më besoni, bleni plot gjëra të Zara, shumë të bukura. Kështu. Tani unë do të provoj pak këtë që tregova, që është serumi i shikeni si është për vetullat, për qepikët. Kam shumë kohë pa i trajtuar qepikët. Dhe kur mendoj që çdo ditë vër email, hiqe v, ka vërtet nevojë. Okay. Çfarë kemo biri? Mbyte. Më komentoj njëra sot. Një gocë. Edhe me sigur që më ndje këtu. Edhe më shkruan. Jesi ti e egër. Nice. Kjo është prea jote njërë gocë, më shutitik që ti e kemë në të dhije akoma. Te krason njësi me një dhi. Nice. Dhe shkruan. Kjo që është rajote, diçka e tillë me qeshur që shtiresh, a ku ty më se qa shkrujt një gjë. Shqipeni kjo është për syrin. Shpesu të abim i rrungë dhe tani se jam dy. Edhe që thoni jo. Shqipeni më shkruan kjo e qeshura jote që shtirësh, je njëri kot pa lidhje për zotin. Ku ti jo? Pa vilve motra. Ta këthe i këshu tani. Unë jam njëri kot pa lidhje. Ti më ndjek në YouTube, se do më shashkryt në YouTube, që kaloni dhe në Instagram, se kam një surprizë për juve. Dhe ti kalove në Instagram. Ti ndosha së më ke subscribe, më shetë ti e shu pa subscribe, s'ka që? Për sa kohë jetë kjo opsioni në rregull jeti, po e kam fjalën këtu. Që ti kalove në Instagram. Pse kalon në Instagram kur ti të dukem njëri kot pa lidhje? Dhe pse rishef 15 story që unë kam postuar sot? I shef me radh. Jam thuj çik ti. Pse? Kur unë nuk të interesoj. Dhe mirë kjo. Po futesh edhe ofendon. Ani, një nën me dy fëmijë, gjitha jo zonja ty, të ullë nivelin e saj dhe të bëj një komentë të tjilë.
Në qo se ke një nivele, po unë nuk e di, po nuk e imaginoj do të kur, kurën e kurës, që të hytë dikush dhe të shaj, fare, nuk më pëlqen dikush, x, edhe shof punën time, pse duhet të hym, dhe t'i shkruj dikujt dhe t'a ofendoj. Nuk e gjej arsyen, përveç se, po, mund t'i jesh shumë gjelose, ti është gjelose, ula. Të shef një gocë të bukur dhe thua e ke i natë pëse është e bukur. Mund t'i është gjelose për diçka tjetër, që ndoshta e ka kjo gocë dhe se ke ti. Mendoj unë. Ose, tjetra, mund t'i është duke kaluar një periudhë shumë të keqe, jetën tënde. Këto bjen, që thonë juve, rëshkasin. Edhe nuk e fuqin që ti ta përballosh atë që jetë duke kaluar dhe çfarë bën, e shfry gjithë këtë negativitet që ti ke të dikush tjetër. Sepse aty e gjen rrugën e lirë. Pse? Se unë e kam profilin të hapur, edhe ja e bëra të komentit, ja e shfryve. E që nëzore në dritë? Që nëzore në dritë? Se mua valaj, asë një koment negativ nuk më intereson fare. Unë gjdo dhe komenti negativ nuk merem me njerëzit, përveç dhe po e kthej në humor, qesh, dhe thjesht e fshi njerëz. Nuk merre me asnjë, nuk kam se të humbas kohë që të rritë, të shkruaj, pse më the ashtu, pse më the kështu, fare. Po e diskutoj sot këtë pjesën e këtij komenti, duke qenë se ndava dhe në Instagram, se je hedhur dhe në Instagram, me emër vjemër si që më shkrujte, je me foto aty, je bërë share, e kanë parë gjithat që ke shkrujt, sepse unë nuk është se duat të dukem dhe të bëj që jam e mira nuk më shajnë. Pa tjetër, gjdo njeri, bilesku nuk të shajnë është problemi, se kur të shajnë dije se je duke bërë diçka shumë të mirë, dhe ndaj po të shajnë, se të ka një natë. Por që realisht, buni njerës pozitiv. Këtë gjë e them, jo thjesht për këtu, për sy e faqe, por e them, sepse ka plot gjëra negative në jetë, dhe në përditshmërinë tonë, dhe duke bërë dhe ju negativ, thjesht futeni në atë botën e errët të negativitetit që më besoni, thjesht do shkatroheni, se dikë tjetër nuk i bëni keq, se mua nuk më bëtë keq me atë koment, apo diku tjetër, nuk i bëni keq, jeta vazhdon. E lecova, okej, okay, s'më ke qef, qau, nuk dalim të ty, ndalem të pjesa tjetër që më ka qef, nuk dalim të këty fare, nuk të logaris troq fare, por ti, qëfar fiton në të mes? Përveç se delti e keqe, do të keni parasysh një gjë që jetës nuk i djetë asë njëherë, do në këtë me këtë parim e cim një jetë. Jetës nuk i djetë asë njëherë si dhe çdo gjë që ti bë në jetë, më besoni, do të kthehet. Ky është parimi im. Ndaj bëni mirë, jini pozitiv, bëni mirë, sepse Zoti i lartë ju shef, dhe mos bëni gjëra, mos nxjini lafin e keq nga goja, nëse nuk ju pëlqen diçka, mos e shifni. X, bëjeni, ku diun, bëjeni report, bëjeni blog, mos e shifni, shumë e thjeshtë. Por mos u bëni negativa. Nuk mos u bëni së dëm vetës tuaj e bëni, nuk i bëni tjetrit. Përkundra, zë mua motivoni, vallaj, jam aq e motivuar sot, sa që duket besoj sepse edhe kur flas shumë, jam aktive, jam mirë. Kaq për këtë pjesë, unë zgjata shumë, shkoi 7 minuta, po hajde më. Nuk zgjatem më. Ta dini kush janë, kush ofendon, thjesht do të bëhet delete dhe po ofenduat prapë do të bëni blok. Dhe nuk do të keni mundësi as të shihni më videot e mia. Por unë jam shumë e lumtur, realisht po ja them këtë gjë, që kam ndjekës kaq pozitiv. Ju betohem, nuk e them për asnjë gjë se nuk kam interes. Kam ndjekës shumë pozitive dhe gjitha ju gocat që më keni suportuar nga fillimi dhe më suportoni dhe më nisni ato komente të bukura. Ju jam shumë falenderuese, realisht. Edhe kështu. Tani unë do ta mbyll të vlog. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer dhe bashkë do të shihemi në një vlog që do të nisi besoj nesër. Do është pas nesër, sepse duaj që të filmoj sa më shumë, edhe pse ende nuk e kam bler kamerën, dhe realisht duaj që të blej sa më para të kamerën, por këtu në Shqipëri kam kërkuar në shumë vëndet e kamerës si ajo që unë dua nuk ka, kështu që do më duaj të blej jashtë shtetit.
Dhe do të shohim, ndoshta unë lëviz javën tjetër, nuk e di, sepse kemi një mendje për të lëvizur jashtë, meqenëse marr pushimet. Nëse lëvizim jashtë, do mundojmë që ta marr jashtë, nëse gjejte aty. Përkundrazi do më duhet që ta porosis, se di, por mezi po presi ta marr atë kamerën që do mund të filmoj pastër dhe bukur dhe siç mendoj unë ti bëj ato videot. Edhe kështu, ju falenderoj shumë goca, mos harroni të shkoni tek linku në Instagram të giveaway pse ju mos e përfitoni. Ju uroj shumë sukses të gjitha gocave të cilat do të lozin të loj dhe do të kemi giveaway të tjera. Ju asiguroj këtë gjë. Ju falenderoj shumë, bëni një subscribe të gjithë ju që s'keni bërë ende edhe një koment suportues. Faleminderit shumë. Mua, patim. Kam qenë parë që po qesh me vete, pse po bini këto se kisha vënë mbrapsh. Po. Kjo që është zona më e hollë vendoset këtu dhe kjo ti drejt këtu. Tani nuk po bien, janë okay.